Së shpeti do të ndërtohet ura në mes të fshatit Pouskull dhe Jablanic të Luginës së Lumbardit. Kështu ka vendosur bordi i drejtarëve komunal duke i dhënë dritën e gjelbërt një projekti të tillë i cili do të finalizohet mendimin e Kforit Gjerman. Ky do të jetë njëri prej premtimeve të kreut të komunës Ramadan Muja, ndërsa projektet të drejtorive të tjera do të pasojnë, tha zëllënës i komunës së Prizrenit Ymer Berisha. Kryetari komunës në mbledhjen e sotme të bordit drejtorëve ka marrë disa vendime, të cilat shkojnë drejt për së drejti në ngritjen e cilësisë jetesës në komunën tonë. Vlen theksohet vendimi i drejtorisë së shërbimeve publike për të ndërtuar një ur në mes të fshatit Pousk dhe Jablanic, investimi i Kforit Gjerman dhe komunës së Prizrenit, dhe përmes saj politike publike, përmes këtij projekti normalisht që politikat e avancuara të komunës së Prizrenit gjajnë përkrahje edhe nga donatorët e jashtëm, këtë rast Kforin, me të vetmin qëllim që të bëhet edhe lëvizja e lirë e qytetarëve në këto drejtime. Kjo ur do të ndihmojë në zhvillimin e turizmit, në zhvillimin e komunikacionit më të mirë, më të avancuar dhe normalisht në këmbimin e përvojave, gjithsesi në këmbimin e të mirave materiale në mes të Kforit Gjerman dhe të komunës së Prizrenit. Ndaj kryetari i komunës veçanërisht është falënderues për Kforin, për këtë donacion për qytetarët e komunës sonë dhe jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë edhe në projektet e tjera. Po ashtu në mbledhjen e sotme, Drejtoria e Shëndetësisë ka kërkuar që të vazhdohet përkraja financiare edhe për 20 pacient me smundjen kancerogjene dhe kryetari i komunës me kënaqësi ka lejuar që këto raste të mbështeten me nga 300 euro me qëllimin e vetëm që tu tregojmë edhe të këtyre smundjeve se jemi bashkë me ta në rrugtimin e shëndoshjes së tyre nga kjo smundje. Po ashtu, konfirmoi edhe disa projekte të tjera të drejtorisë së turizmit, siç është dhe ai i funksionalizimit të infoqendrave që do t'ju shërbejnë turistëve që të vizitojnë qytetin ton, po ashtu do të ndihmohen financiarisht dhe 20 pacientët me sëmundje kancerogjene në komunën e Prizrenit. Drejtoria e Urbanizmit dhe Planifikimit Hapësinor ka kërkuar që të hapë një tender publik për të urbanizuar, gjithsesi të rregulluar pjesën pas shtëpisë së bardhë, pas objektit ku jemi edhe sot këtu, që tjetë një park funksional dhe normalisht këtë infrastrukturën e nevojshme për të realizuar gjithë protokollin e shtëpisë së bardhë komunës së Prizrenit. Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit ka kërkuar që të funksionalizohen infoqendra turistike në territorin e komunës së Prizrenit me theks të veçantë në qytetin e Prizrenit. Qëllimi vetëm është që të gjithë vizitorët edhe të huaj edhe vendorë të marrin informacionin meritor mbi pikat turistike të qytetit Prizrenit dhe të komunës së Prizrenit dhe komuna vazhdimisht është duke u munduar që hartës e evenimenteve për të vizituar turistike të arrisim të numër, ndaj këto harta po pasurohen për shembull edhe me fshatin Zym, ku atje neve kemi ndërtuar pikat të cilat të preferojmë gjithë vizitorëve që të shkojnë në drejtim të Zymit dhe të shohin një muze etnokulturor atje. Në mbledhjen e sotme të kolegjumit të drejtorëve nuk u la anash as komuniteti Rom, thot Berisha. Komuna do të ndihmojë në integrimin e këtij komuniteti me një shumë të mjeteve financiare. Po ashtu zyra për komunitete dhe kthim ka kërkuar nga kryetari i komunës që të mbështesë planin e veprimit për integrimin e komunitetit rrahe në institucionet shoqërore dhe në jetën përgjithësi dhe kemi kënaqësinë se komuna do të mbështesë për të realizuar planin e veprimit të komunitetit rrahe në vlerë prej 5000 euro dhe presim që ky vit të jetë i begat me aktivitete ku ky komunitet Rom Ashkali Egjiptias do të gjajnë domethënë përkrahje institucionale dhe do të gjajnë hapësira meritore në komunën e Prizrenit. Jemi në prag të pushimeve të verës, ndaj në emër të komunës së Prizrenit, gjithë qytetarëve të komunës së Prizrenit u dëshirojmë që të kalojnë një verë sa më të këndshme, ndërsa mërgjimtarëve që kanë ardhur për të pushuar në komunën tonë u dëshirojmë që ti përcjell shëndetje dhe suksesi edhe gjatë këtij muaji deri në kthimin e tyre në vendet ku ata punojnë dhe veprojnë.